Qeveria e detyrohet rreth 14 milion euro detyrime kompanive fastone në Shqipëri. Situata është krijuar prej një viti kur janë shfaqur vonesat në rimbursimin e TVSH-s. Kryetari i dëmës së fasonëve Gjergji Gjika deklaron se pavarësisht sinjaleve pozitive për shlyerjen e detyrimeve, ky sektor po përballet me vështirësi financiare. Zhvlerësimi i eurës është një tjetër problem për këtë sektor. Dhe në sektorin ton ka rreth 14 milion euro, të cilat duhet të rimbursohen urgjentisht, ka dhe rreth 8-9 milion euro të mbartura për një vit e gjysmë më përpara. Por gjithsesi, ne vlerësojmë frymën aktuale, e cila është pro larjes këtyre borxheve. Zgjidhje për ngërçin e krijuar, Gjika sugjeron që TVSH për këtë sektor të bëhet zero. Dhe ne kemi shpjeguar që TVSH-ja zero në fason, po edhe më gjerë të eksportusit, nuk dëmton financiarisht as shtetin, as privatin. Dhe pyetja jone e tretë është, atëherë pse bëhet? Shpërndarja e rimbursimit të TVSH-s për sektorin fason parashikohet të realizohet në bazë të vjetërsisë së kërkesave. Ideja tyre është bashkëpunim me ne, me sugjerimin tonë, që të lahen ata që janë më të prapametorit. Pra, kush ka ardhur i pari, merr i pari, kush ka bërë kërkesën i pari, merr i pari, sipas të parimi. Kjo nuk mundet që të përjashtojë dhe ne kemi lëndë dritare për njerëzit që kanë nevojë emergjente për flow cashin. Administrata tatimore premtoi se brenda qershorit do të shlyejë detyrimet e akumuluara nga rimbursimi i TVSH-s. Kjo deklaratë erdhi pas ngritjes së shqetësimit nga Fondi Monetar Ndërkombëtar pas përfundimit të misionit në Shqipëri.